pari dhe jo me zhvillimet më të rëndësishme dhe i në këto momente, ndjekim titujt kryesor. Gjykata e Tiranës gjati me 3 muaj të tjera fatet e hetimit për Alda Klosin, ish zyrtarën e Ministrisë Financave, e cila akuzohet për pastrim parash dhe fshehje pasurie. Avokati Klosi, Arber Hoxha, tha se ajo po mbahet padrejtësisht në burg, pasi sipas tij nuk ka asnjë provë përveç dëshmisë së sanitares Rozeta Dobi. Për dy autorët e dyshuar të vrasjes së Luleta Prezës, policia thotë se kryen krimin në efektin e drogës dhe që bënin të njëjtën jetë rruge. Aldo Ibrahimi dhe Ylli Grabovari e qëlluan me thikë dhe lan poshturës së Dajlanit. Të pranishme në ngjarje ishin edhe tre vajza që po hetohen për mos kallëzim të krimit. 33 vjeçari Jetmir Pema i ka ndruar jetë në një spital në Angdi pasi ishte sulmuar me thikë të ditë më parë. Gjatë sulmit me thikë mbeti plagosur edhe një 20 vjeçar, ndërkohë që autori dyshuar i krimit, një 24 vjeçar brit është shprehur se duhet të dëgjojmë vajin e tyre dhe se skandali na drejton nga një pastrim i vazhdueshëm.